Përshëndetje Fioralba, përshëndetje ty dhe të gjithë teleshikuesve televizionit kombëtar Klan. Ndodhemi në zonën e quajtur si Kalimash ose më saktë në fundin e tunelit Thirr Kalimash, të tunelit të famshëm prej 5.5 km të gjatë. Duhet të thënë se e gjithë vepra infrastrukturore, po. Përpara se të prezantosh stuarit e tua, pa diskutim në presim edhe bisedën me ta, a mund të më thuash, a ka filluar të ndryshojë atmosfera atje, a ndihet që sonte entuziazmi i ceremonisë që pritet të zhvillohet ditën e nesërme? Atëherë, nëse flasim për pjesën që lidhet me entuziazmin dhe jo atë teknike, duhet të themi se e gjithë zona, madje disa kilometra në të katërta skajet, në Verinë në Jug, në lindjet e në Perëndim, është tema masë e entuziazmuar. Ka pafund njerëz të cilët kanë ardhur nga të katërt anët e Shqipërisë. Shumë njerëz kanë ardhur nga Kosova, po ashtu shumë nga Shqipëria, pritën që nesër në mëngjes të vijë një fluks i madh njerëzish. Aktualisht janë duke bërë punët e fundit për atë që do të ndodhë ditën e nesërme, ceremoninë e takimit të dy kryeministrave në brendësitë të tunelit, i cili ndodhet pas krahëve tona. Po, përveç pjesës së entuziazmit, ashtu siç e thënë ti, lidhe me protokollin. Ne thamë që kryeministrat e të dy vendeve do të jenë nesër të pranishëm, do të jenë politikanë e qytetarë të shumtë. A ke mundur të sigurosh ndoshta detajet të tjera që lidhen pikërisht me këtë pjesë, me organizimin? Atëherë, me organizimin duhet të thë një fakt që është shumë i rëndësishëm, që është munduar që çdo gjë të mbahet në thonjza sekret dhe të zbulohet vetëm nesër në mesditë. Por mund të them me siguri që në orën 12, pra në mesditën e nesërme, do të zhvillohet takimi dy kryeministrave, kryeministrit shqiptar Zotit Sali Berisha dhe kryeministrit kosovar Zotit Hashim Thaçi, në një pikë në brendësitë të tunelit, të cilën do të na shpjegojë më qartë dhe kryemenaxheri i tunelit. Ndërkohë dua të shtoj faktin se nga pala shqiptare, pra delegacioni shqiptar i cili do të mbërrit ditën e nesërme në këtë pikë ku ndodhemi neve, do të jetë përbërë nga 140 veta. Delegacioni shqiptar sigurisht vetë kryeministrit Zotit Sali Berisha është i përbërë nga kryetaria e parlamentit zonja Josefina Topalli, ministra të ndryshëm të kabinetit, duke përmendur këtu ministrin e transporteve Zotin Sokol Oldashi, ministri i jashtëm Zotin Lulzim Basha, drejtues të lartë të dikastereve të ndryshme, të cilët sigurisht që lidhen me rrugën dhe me projektet infrastrukturore në vend, do të jenë pranishëm, ndërsa nga pala kosovare informacionet janë më të pakta, e sigurt është prezenca e kryeministrit Thaçi dhe e katër makinave të tjera VIP, bisedë të cilën e dëgjova vetëm pak më parë, prezenca e të cilave po sigurohet në mënyrë që çdo gjë të jetë nën kontroll. Masat e sigurisë duhet të thonë që janë shumë të larta, pasi prezenca e personaliteteve në brendësitë të tunelit do të jetë e madhe dhe në tilla raste kujdesi është maksimal. Edhe diçka tjetër, Drini, pas përfundimit të ceremonisë nesër, çfarë do të ndodhë me tunelin? Do të jetë ai i gatshëm për të dhënë mundësi të lëvizin lirshëm qytetarët apo duhet të pritur të përfundojë rruga në tërësi e parashikuar për datën 25 qershor? Mua nuk më takon shumë që të flas për pjesën teknike, do të drejtohemi në këtë moment në fakt edhe kryeminaxherit të tunelit, Zotit Sali Alkan. Ai ka qenë personi i cili është marrë gjatë gjithë kohës që nga momenti kur është vënë detonatori, butoni të cilit është shtypur në datën 4 shkurt nga kryeministri Sali Berisha, transmetim të cilin unë televizionin Klan kam pasur mundësinë ta transmetoj live. Ka qenë një moment shumë emocionues. Kemi qenë në momentin e detonimit dhe shpërthimit dhe tani jemi prapë në momentin kur të dy tunelet janë të gatshëm për të kaluar. Atëherë zoti Sali, mirëmbrëma. Yakshandar, Sali. Së pari do doni t'ju pyesim se në cilën pikë do takohen dy kryeministrat, dhe ish shqiptar dhe kosovar, Berisha dhe Thaçi. Brinjolla Raksol Magiste Demes Shej, ekip bashkëpakan në Kosova dhe Arnaut Duk bashkëpakan, hangi nokta da bu është ajan? Tünelin yaklaşık 2734. metresinde iki başbakan buluşmayı planlıyoruz. İnşallah başarılı olacağız. Takimi dy kryeministrave do të jetë 2704 metër nga hyrja e tunelit nga krahu i Kalimashit. Ndërkohë, ju keni ndjekur gjitha punimet për hapjen e këtij tuneli. Cilin konsideroni si pikën më kulminante dhe më të suksesshme gjatë kësaj pune dhe nëse keni pasur ndonjë le të themi pjesë ku ka ngjecur ajo? Bashëndam Berison na ka dhërë buishtë të aki beden kishë olarak, buishtë ka shladënës zorlu uklarja da, başarı olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Valla biz bir rüya takımıyız. Bizim için zor yok. İmkansız da biraz zamanımızı alıyor. Bu da 2 sene 12 saat gibi bir zaman olmuş oluyor. Duatım që unë po punojmë një ekip ëndrash. Ekipi im është i mirë trajnuar për këtë punë. Nuk kemi hasur asnjë gjë të paralizueshme. Gjërat e pamundura thjesht na marrin kohën çik më shumë.
Tashmë nuk na ndajnë as malet, është një spot që po qarkullon aktualisht në televizionet tona, mund t'ja thuash edhe. Bizim televizionlarda dallashan bi televizion spotu var, dallar bile artık bizi ayıramaz diye. Ne evet. diyebilirsiniz o konu? Bu rüyalarını gerçek ettik. Dağlar artık Kosova ile Arnavutluğu birbirinden ayıramayacak. Yarından sonra birleşmiş olacak. Kjo thënje që është në për televizionet tani, nga dita e nesërme, është realitet, nuk është vetëm thënje. Që do të thotë që nesër tunelet bashkohen, dhe Kosova dhe Shqipëria, me i fjalë, kanë këtë rrugë dhe këtë tunel që është i hapur nga dita e nesërme. Ndërsa edhe një pyetje tjetër e cila lidhet me rrugën në tërsi. Në mendimin tuaj, sa përqindje kësaj rruge aktualisht është tërsisht e përfunduar? Vetëm një lloj glisur më kësaj dimë shevar, janë projeni mbashëndan son në kadar. %4 që shuan në kadar yapılmış. %78'i 80'ına yakını tamamlandı. Çok az bir şey kaldı. Bu da tahmin ettiğimiz sürede 2010 Mart ayında bitmiş olacağına inanıyoruz. Këtu kanë bet vetëm 80% e punimeve janë realizuar, duke përfshirë gjithë llojet e punimeve, edhe punimet me fjalë përveç trases, punimet anësore, 80% që është realizuar dhe pjesa tjetër që kanë bet me fjalë është planifikuar që të mbarojnë afatet e përcaktuara. Hizmeti önüne geçmeyecek. Yolu biz zamanında ve erkenden açmış olacağız. Kosova ve Arnavut halkına açmış olacağız yolu. Ne nuk do të na pengoj hapja e trafikut me fjalë për popullin kosovar dhe popullin shqiptar gjithashtu për të vazhduar punimet me pjesën tjetër të papërfunduar, siç mund ta shikoni dhe tani ose nesër në transmetimet tuaja, dyshëritet me fjalë të njërit kraj rrugës është i përfunduar dhe do të hapen në datën e caktuar 25-26. Është e vërtetë, ndërkohë dua të shtoj një fakt shumë të rëndësishëm për sa i përket mënyrës së takimit të dy kryeministrave ditën e nesërme në mesditë në brendësitë të tunelit Thirr Kalimash. Kryeministri shqiptar zoti Sali Berisha do të hyjë nga ana e Thirrës drejt tunelit, ndërsa kryeministri kosovar zoti Thaçi do të hyjë nga ana e Kalimashit, ato do të takohen në pikën të cilën e përmendi edhe kryemenaxheri i tunelit. Do të jetë kryeministri shqiptar zoti Sali Berisha, i cili në mënyrë simbolike do të shemb fal një ekskavatori një pjesë të vogël të murit të lënë mbas aty simbolikisht, do takohet me kryeministrin kosovar Hashim Thaçi, do të udhtojnë në këmbë në një pjesë të tunelit në drejtim të Thirrës, pra të anës Durrësit, ndërkohë që më pas do të marrin rrugën drejt daljes së tunelit, pra në anën e Kalimashit, ku pas krave tan pikërisht në mes dy tuneleve do të organizohet një konference për bashkët për shtyp, do të jetë një takim më shumë mes miqsh dhe njerëzish të entuziazmuar, cilët presin këtë moment i cili duhet të thënë se është historik. Nuk e di nëse ju do donit nga studio të na pyesni për ndonjë detaj tjetër për rrugën. Jo, faleminderit, unë falenderoj edhe që zbulove tek e fundit një pjesë të ceremonisë të asaj çka pritet ndodhë nesër në orën 12. Falenderoj gjithashtu edhe televizionin Klan. Sigurisht që do të thoya vetëm një fakt tjetër që televizioni Klan nesër në orën 12 në mesditë do të jetë në transmetim të drejtë për drejtë, ashtu sigurisht edhe mund ta keni lajmëruar edhe më parë. Pa diskutim, këtë po thoja Adrini, unë gjithsesi të falenderoj edhe të ftuarit e tu kryeinxhinierin që sapo foli për edicionin tonë qendror të lajmeve. Ju kujtoj edhe një herë gjithë teleshikuesve që nesër në orën 12 ceremonia e hapjes së tunelit Thirr Kalimash do të transmetohet direkt në televizionin Klan.